Në mbërritëm në Bedus që ka 7 shtëpi e gjysëm. Se po zbajtëm ju unë e Jona në Bedus, kush do vej në fund fundit? Ja ku jemi, autobuzi, zbriti, për pak do na marrë autobuzi tjetër. Dhe këtu që ka kaq shtëpi në total, prap Jona normalisht do bëj selfie në saj. E po se bëri qik, nuk bëhet. Kjo është e gjitha, ja, kaq. Nuk ka as këm njeriu këtu, as gjë tjetër. Dhe kjo është autobuzi tjetër që do na marrë ne për 5 minuta nga tani. Shoferi nuk duket asnjë.